Tema e mesazhit është ju jeni vajosur nga Perëndia për një punë të veçantë. Pyetja që ju mund të drejtoni në mendjet tuaja është çfarë është vajosja? Vajosja, kisha e Krishtit, është vula e pronësisë të Perëndis mbi ne. Këtë vul ai e ka vendosur në zemrat tona nëpërmjet banimit të Frymës së Shenjtë. Dhe na garanton se ne i përkasim Perëndis. Dhe ajo të përfundoj punën që ka nisur një jetë tona. Amen? Nëse keni Biblia, leti apim tek Efesianët kapitulli 1 dhe vargu 13. Efesianët 1:13 thot, në ta, edhe ju, pasi dëgjuat fjalën e së vërtetës, ungjillin e shpëtimit tuaj dhe pasi besuat, u vullosët me frymën e shenjtë të premtimit. Amen? U vullosët me frymën e shenjtë të premtimit. Vajosja është vula e pronësisë të Perëndis në jetën tënde. Amen? Sa nga ju besoni që jeni prona e Zotit? Amen. Sa nga ju besoni që jeni prona e Zotit? Amen? Amen? Shumë nga ju që mund keni një pronë këtu, e keni me dokumenta dhe ka edhe mbi ato dokumenta ka një vulë, amen, që tregon se ajo vend që keni është në procesin tuaj. Amen? Amen. Ju nuk keni letra e Krishtit pa vulën e Tij. Ju jeni letra e Krishtit të pali me vulën e Tij, e cila është vajosja. Halleluja. Ne jemi letra e Krishtit, sa nga ju besoni se jeni letra e Jezusit. Që bota mund të lexoj dashurin dhe fuqinë e Zotit nga jeta juaj. Amen. Sa nga ju besoni që keni këtë vulën jetën tuaj, vulën e Atit, ju keni vajosjen, ju e keni fuqinë e Perëndis në jetën tuaj. Ju jeni prona e Zotit. Fjala e Perëndis thotë se ju jeni ara e Perëndis. Amen. Një arë është një tokë, apo jo? Ju jeni toka e Zotit. Amen. Ju ishit në pronësinë e djallit apo jo? Ai dini këtë gjë. Amen. Ju jeni ishit prona e djallit, sepse amen, ne u shitëm tek Satani përmes Adamit, përmes mosbindjes, përmes këtij mëkati, por u blem në kryq për të qenë prona e Perëndis përmes gjakut të shenjtë. Amen. Sa nga ju mund të lejoni dikat të ndërtojë në pronën tuaj një ndërtesë dhe një banesë të tij? Sa nga ju do ta lejonit? Perëndia nuk do që djalli të ndërtoj në pronën e ti, në jetën tuaj, gjërat e ti. Amen? Perëndia do që ti prish ato gjëra që djalli ka ndërtuar në jetën tuaj. Amen. Sepse ju jeni prona e Perëndis. Amen? Jeni prona e Perëndis. Dhe nëse djalli ka yrë në jetën tuaj, ka yrë në martesën tuaj, ka yrë në shëndetin tuaj, ka yrë në financa tuaj, ka yrë në pronën e Perëndis, pa të drejtë, amen? Dhe unë po ju them se Perëndia do që ta nxjerrë jashtë atë. Por nëse ju si pronë jeni dakord, atëherë Perëndia do ta nxjerrë të ligun nga jeta juaj. Amen? Motra dhe vëllezër, shumë gjëra në jetën tuaj mund t'i ndërtuar pa lejen e Zotit, por me lejen tuaj. Amen. Shumë zakone, shumë mendime, shumë veprime, mënyra të jetuarit janë ndërtuar pa lejen e Perëndis, por me lejen tuaj. E dini shumë mirë që gjërat që janë ndërtuar pa leje duhet të prishen apo jo? Sepse çfarë? Janë ndërtuar në një pronë të gabuar dhe nuk e kanë vulën. Duhet të prishen në jetën tuaj gjëra që janë ndërtuar nga iligu. Duhet të prishen në jetën tuaj gjëra që janë ndërtuar pa lejen e Zotit në jetën tuaj. Amen. Ju jeni prona e Perëndis. Gjëra që janë ndërtuar në jetën tuaj duhet të shkatrohen. Amen. Ju jeni plotësisht pronë e Zotit. Vula që keni është vajosja. Amen. Këtë vulë Perëndia e ka vendosur në zemra tuaja në përmjet frymës shenjtë. Le të shikojmë pak Efesianët 1:13. Ju u vullosët
me frymën e shenjtë të premtimit. Ne jemi vullosur me këtë vajosje, me këtë fuqi. Amen. Dhe Perëndia na garanton dhe na siguron ne se ne i përkasim atij dhe nuk i përkasim botës. Perëndia i njeh të vetët, amen, për shkak të vulës që ai ka vënë mbi ta. A ju kujtohet tek Eksodi përse izraelitët shpëtuan nga vdekja? Sepse mbi arkitraun, mbi derën e shtëpisë tyre, ishte vula, gjaku i qengjit. Amen? Për shkak, sepse ishte vula, gjaku i qengjit. Amen? Haleluja, Perëndi. Atë natë, angjëlli vdekjes ka kaluar në çdo shtëpi dhe ka vrarë të parelindurin, fëmijën e parë që kishte lindur, po ndërsa në shtëpinë e izraelitëve nuk kishte asnjë vdekje. Pse? Sepse fjala e Perëndis thot, Zoti bën dallimin midis Egjiptasve dhe Izraelitve. Amen. Perëndia i njeh të vetët për shkak të vulës të gjakut të qengjit, ata shpëtuan. Dhe unë po ju them për shkak të vulës që Perëndia ka vendosur në jetën tuaj, gjakun e qengjit, vajosjen, ju do të shpëtoni nga zemërimi i Perëndis që po vjen mbi këtë botë. Për shkak të vajosjes dhe vulës së Perëndis. Amen. Unë do të shpëtoj nga të gjitha fatkesit. Për shkak të vulës të Perëndis dhe vajosjes, Perëndia do të më mbrojë mua në çdo situatë. Amen. Dje isha me një vllajën tim duke ecur shëtitje dhe ne po bizetonim dhe ai tha, pastor, këtë kohë jam duke lexuar jetën e Davidit, tha. Dhe fjala e Perëndis thot se çfarë? Sauli po e ndiqte për ta vrarë Davidin dhe kërkonte jetën e tij, por Zoti kur nuk ja dorëzoi në duar. As për shkak i thash, sepse ai ishte vajosur dhe vajosja e mbron jetën tënde nga duart e djallit. Amen. Vajosja ju mbron juve nga djalli, ju mbron nga smundja, ju mbron juve nga të gjitha sulmet demoniake. Dhe shpallë bashkë me mua se Perëndia nuk do të më lërë mua kur në duart të djallit, sepse unë jam vullosur me frymën e shenjtë, kam vajosin e Zotit në jetën time. Amen. Haleluja. Motra e vezër, djalli kërkon jetën tuaja. Amen, dhe Biblia thot sa i vjen për tre gjëra, për të vjedhur, për të vrarë dhe për të shkatruar, po shpall në emrin e Jezusit se djalli nuk do vjedh asgjë në këtë kishë, nuk do vrasë asnjë në këtë kishë, nuk do shkatrojë asnjë në këtë kishë, sepse ne kemi vajosjen nga i shenjti. Amen. Haleluja. Sauli u vajosë. Po çfarë ndodhi? Ai doli jashtë vajosjes dhe u vra në betejë. Amen. Sa nga ju ke lexuar fjalën e Perëndis? Sauli u vajos gjithashtu, po për shkak se doli jashtë vajosjes, nuk mund të mbijetonte në atë betejë dhe u vra. Haleluja. Motra dhe vëllezër, nuk mund të vrasë dot djalli frymërisht, nuk mund të largojë dot nga kisha, nuk mund të heqë dot nga marrëdhënia me Jezusin. Kurci qëndron pranda vajosjes të Perëndis i gjallë njëtën të ndë. Ju do përpalleni me lolloj betejash, po ju të kini fitore, do dini fitimtar, për shkak sepse kini vajosjen e Perëndis njëtë tuaja. Amen. Unë ju në kurajoj, mos dili nga vajosja e Perëndis. Amen. Ju jeni vajosur për të qanë, prifteri mretror dhe kombi shenjt i Zotit. Vajosja është vula e pronësis të Perëndis bi mua. Amen. Thuaj djalit, unë jam prona e Zotit. Amen. Thuaj djalit, familja im është prona Jezusit. Thuaj djalit, shëndeti im është prona Jezusit. Thuaj djalit, financat e mija janë prona Jezusit. Thuaj djalit, koha im është prona Jezusit. A i mundohet t'ja u vjetkon, a i mundohet të selgrinje në familjen të ande, a i mundohet që financat tuaja të shtërojnë, a i mundohet, më të vëzër, që të shfarë, tu devijoj juve, thuaj ati, jam prona e Zotit. Kam vullën e Perëndisë jetën time, vajosjena. A me djalli ka frikë vajosjen, më besoni. E ka shumë frikë të vajosje, sepse kjo vajosje rjedh nga fryma e shenjtë.
Haleluja. Jeni prona e Zotit, jeni ara e Perëndis. Gjëra që janë ndërtuar pa lej do të prishen. Amen. Duhet prishen jetën tuaja. Amen. Nëse ju nuk do të mundet ta lejoni Perëndin të futet dhe të prish gjëra që janë ndërtuar pa lej, mendimet gabuara, vese, zakone, dëshira, mënyra e të folurit gabim, atëre çfarë? Djalli që ka ndërtuar gjëra pa lejnë jetën tuaj, do të dëmtoj juve atëre, nëse nuk e lejoni Perëndin ty dhe jetën tuaj dhe të prish gjërat e ti. Tani ju e dini shumë se si flisni, si mendoni, si jetoni, çfarë bëni, mënyra si e ndiqni Zotin, mënyra si shërbeni Perëndis, mënyra se si qëndroni në adhurim, marrëdhënia juaj me Zotin, ju e dini shumë se çfarë ka ndërtuar në këtë pronë, në jetën tuaj, djalli pa leje. Amen. E dini shumë se çfarë duhet prishur në jetën tuaj. Amen. Mos jemi në vend djallit, thot fjala e Perëndis. Amen. Mos jemi në vend djallit në këtë pronë. Ti je prona ime, mos e lër të futet në jetën tënde, as duke thënë Perëndia. Amen. Dhe ju mund çfarë? Pa lejen e Zotit, ju jepni leje atij. Amen. Shiko, Ada kompshi i denit, ku prona e kujt ishte? Ishte prona e Perëndis dhe prona e Adamit. Amen, fjala e Zotit thotë se Perëndia mbolli një kopësht dhe kujtja la njeriu që ta punonte. Amen, këtë pronë është e imja, po ta jap ty, mbajti, thotë Zoti. Kujdesu, ruaje dhe mbroje, këto ishin tre fjala që Zoti tha Adamit. Po çfarë bëri Adami? Pa të drejtë, brenda në pronën e tij në kopshtin e Edenit, e futi djallin. Amen, e dëgjovi kë gjarprin e lashtë, pranovi mashtrimin dhe ra në mosbindje. Dhe çfarë? Djalli e vodhi gjithë botën dhe të gjithë njerëzit më katuan dhe u bën prona e tij pastaj. Për shkak sepse njeriu pa të drejtë i dha lejnë aty të futeshe në pronën që Zoti kishte dhënë. Amen. Ju mund ta lejoni djallin të hyjë në jetën tuaj përmes lloj-lloj mëkateve, të cilat vazhdoni të bëni ditë pas dite, javë pas jave, muaj pas muaji, dhe çfarë? Në pronën tënde djalli do ndërtoj gjërat e tij dhe do t'ju dëmtoj juve. Amen. Mbajeni mend këtë gjë. Por nuk mund të dëmtoj asnjëri i cili është prona e Perëndisë dhe qëndron brenda vajosjes të Frymës së Shenjtë. Haleluja, Jezus. Haleluja, Perëndi. Ju vulloset me frymën e shenjtë premtimit. Shpall me mua, kam vullën e pronësisë të Zotit në zemrën time. Ja mara e Perëndis. Tek një korinda si të thuet. Tek një korinda si të thuet. U pleva me një çmim. Për të qenë prona e Zotit. Dhe unë e kam këtë vullë. Vajosjen. Fuqinë e ti në jetën time. Fuqia e ti më garanton. Që i përkasa ti dhe i përpunon në jetën time. Haleluja, haleluja. Zoti ju garanton duke thënë u përpunoj në jetën tënde. U përpunoj në këtë pronë të ndërtoj gjanat e mija. Amen. Motra dhe vlezër, u përpunoj thonë Zoti në këtë pronë e cila jeti për të sjell mrekullin time. Për të sjell. Amen. Përgjigjen e lutjes tënde. Nëse një person ka një pronë, ai patjetër e ka atë pronë dhe e ka blerë atë pronë sepse do që të ndërtojë diçka që çfarë të duket në sytë e njerëzve. Amen, disa ngren një hotel, disa ngren një shtëpi, disa ngren një spital. Njerëzit e përdorin pronën për të ngritur diçka. Amen, dhe në mënyrë që njerëzit ta shohin se çfarë ka bërë ky me pronën e tij. Ju keni kaluar nëpër prona që i kanë njerëz dhe çfarë? Kan bir ferat, kan bir. Pse ka lënë këtë pronë kështu, pse nuk e përdor, ka gjithë këtë pasuri, dhe çfarë, e lek shtu, nuk ja di vlerën, amen? Në rrasë se ju, nuk e lejoni Perëndin, në këtë pronë e cila është jeta juaj. Jeta juaj, toka juaj, do të mbëjtë të thatë dhe djerë. Amen? O të dalin gjambat dhe ferat, edhe do të prodhoj çfarë, probleme dhe shqetësime jeta juaj. Pse? Sepse ti nuk e ke lejuar Zotin në këtë pronë të ndërtoj mbretërinë e ti. Amen? E Zoti do që në jetën tënde të ndërtoj mbretërinë e ti. Amen? Të bëjtë të duket fuqia dhe lavdia e ti në jetën tënde, të transformoj zemrën tënde. Amen? Më besoni, shumë njerëz do kalojnë afër juaj do thonë, shumë ke ndryshuar, dhe ti do t'i thuash ati, për shkak sepse unë jam prona e Zotit, dhe kam lejuar Zotin të ndërtoj një jetën time, atë që a i deshe të bënte me mua, në rrasë se ju nuk ta lejoni Zotin, çfarë, në tokën tuaj, në këtë pronë të mbinë, fera dhe gjamba, amen? Shumë besimtarë mund të kenë vite në përkisha, apo pse janë në për të lashe dhe akoma në për probleme, dhe ti mund të kalosh afër tyre dhe nuk mund të ndjesh fare vajosin, fuqin, ndryshimin, transformimin, rritjen,
e thua, po si ka mundësi, ashtë për shkak sepse, kur ne e lejojmë Zotin në jetën tona, Perëndia ndërton. Perëndia ndërton. Dhe ajo ti mahnit njerëzit me punën e ti në jetën tënde. Haleluja, Jezus. Ti ke vullën e Perëndis në zemrën tënde, vajosjen e ti. 2 Korintasve 1, 21-22. Dhe ai që na themelon ne, bashkë me ju, në Krishtin dhe na vajosi, ashtë Perëndia, i cili edhe na vullosi edhe na dha kaparin e frymës në zemrat tona. Amen? Ai që na themelon ne, na forcon ne, bashkë me ju, në Krishtin dhe na vajosi, kush ashtë? Perëndia. Qarkohe fjallën, na vajosi. Haleluja. Na vajosi, thot fjalla e Perëndis. Ti ke vullën e Perëndis në zemrën tënde, vajosjen e ti. Dhe ti ke pranin e frymës shenjt brënda në zemrën tënde. Sepse ti e tempulli i frymës të shenjt. 1 Gjoni, kapitulli 2. Vargjet 20 dhe 27 thot. Por ju keni vajosin nga i shenti dhe dini çdo gjë. Thuaj, unë kam vajosin nga i shenti. Haleluja. Dhe vargu 27 thot. Sa për ju, vajosja që keni marë prej ti qëndronë në ju. Dhe nuk keni nevoj që do kusht ju mësoj. Duke qënë se vajosja e ti ju mëson çdo gjë edhe ashtë e vërtet. E nuk ashtë gënjeshtër qëndronë në ta si kurse ju mësoj. Amen. Haleluja. Motra në lezi në këto dy vargje, letë shojmë 4 gjera. Fjallat Zotit thot, ju e kini vajosjen, ju e kini vullën e Perëndisë zemrën atua ja fuqin. Amen? Pastaj vargu 27 thot, dhe vajosja që keni marë, ju e keni marë këtë vajosje për një pun të veçant. Amen? Ju e keni marë këtë fuqi, amen? Për të lëvizur dhe për të përdorur nga Perëndia i gjallë. Edhe kur ju nuk e ndjeni këtë vajosje, a i fryma e shend, vazhdojnë një fuqizon që ju të ecni në besnikri dhe në bindin dhe i Zotit. Amen? Vajosja është më shumë se sa thjesht prania e frymës shend brënda teje. Vajosja ka të bëj me atë që fryma e shend bërë në jetën tënde e dëshiron të bëj për mes teje jashtë e këtë tjerët. Mbajnë i mandë këtë gja. Vajosja nuk është vetëm thjesht prania e frymës shend brënda teje, por fryma e shend dëshiron, amen? Jo vetëm që të punoj brënda te, po të shiron të dal nga ty e të mbri jash, të ndryshoj të tjeret për mes teje, e të bëj vepra të mëdha për mes teje. Amen? Fjalla e Zotit thot, ju e kini vajosjen, e kini vullën, e kini mark të vajosje për të përdorur në, si një vengel në duar të Perëndis. Fjalla e Zotit thot, vajosja rinë ju, amen, ri brënda te, vajosja nuk largohet. Pavarësisht mëkateve, pavarësisht sfidave, pavarësisht problemeve, vajosja, vulla, fuqia është brenda teje. Amen? Dhe fjala e Perëndisë thotë se vajosja është përmbi gjithçka, është përmbi djallin, tundimin, mbi mëkatin, mbi botën dhe mbi çdo gjë të keqe. Dhe puna e vajosjes është kjo. Ju jeni vajosur nga Zoti. Amen? Që ti jeni mbi mëkatin, tundimin dhe çdo gjë të keqe. Ju jeni vajosur nga Zoti. Vajosja nuk është vetëm për udhëheqësit e krishterë, për forcit e veçantë. Vajosja nuk është vetëm për shërbesën 5 fishe, pastorët, ungjëlltarët, profetët, mësuesit dhe apostujt. Vajosja është dhe për besimtarët. Amen? Ju e kini vajosje, thot fjala. Ju e kini markë të vajosje. Kë vajosje e rini ju dhe ju bën juve që të jeni për mbi gjithçka. Kjo vajosja ne e fuqi mbi mëkatin, mbi tundimin dhe mbi çdo gjatë keqe. Kjo vajosja na jep mundësin, amen, dhe të drejtën të hymë në praninë e Zotit me lutje dhe adhurim. Amen, për shkak të vajosjes ti mund të hysh në prezencën e Perëndis, sepse e ke vullën, amen, që mund të hysh, aleluja. Kjo vajosje na ka shenjtëruar Levitiku 8:12. Pas kësaj, derdi pak nga vaj i vajosjes mbi kokën e Aronit dhe vajosi për ta shenjtëruar. Amen? Sa nga ju besoni që Perëndia ju ka vajosur juve? Amen. Sa nga ju besoni që Zoti ju ka shenjtëruar përmes kësaj vajosje? Amen.
Amen? Aroni prift u shëntërua. Për çfarë u shëntërua Aroni? Për të shërbyer ku? Në tempullin, në tabernakullin e Perëndis. Aleluja. Ju jeni shëntëruar nga kjo vajosje, nga vajosja e frymës shenjtë, nga fuqia e frymës shenjtë. Amen? E kjo vajosje ju e mundësi juve të drejtë të futeni në praninë e Zotit me lutje dhe adhurim. Haleluja. Sa nga ju, kur keni mëkatuar, jeni ndjetë të turpëruar për ty në praninë e Zotit. Nuk keni patur forcë për ty në praninë e Zotit. Keni dëgjuar zërin që vjen poshtë gaferi, zërin dekurajues, ti nuk ke ide për Perëndin. Amen? Sa po e ke filluar lutje dhe e ke ndërpryer dhe pastaj ke zgjedhur të shkosh dhe të largohesh për shkak sepse nuk e ke ndjerë prezencën e Perëndis edhe ti ke ikur, por fjala e Zotit thotë se vajosja nuk largohet nga juve. Amen? Vajosja nuk largohet nga ju, edhe kur ju keni mëkatuar. Vajosja nuk ikën nga ju. Amen? Në dhjetën e vjetër, amen? Fryma e shenjtë, erdhi mbi Samsonin, dhe fryma e shenjtë largoheshe. Por tani, në momentin që fryma e shenjtë erdhi, u vendos në ty, ai kur nuk largohet. Amen? Kështu që mos thuaj, është larguar Zoti nga unë, është larguar prezenca e Perëndis nga unë, është larguar vajosja nga unë, ku lutem se si më duket sikur fjala që the nuk dëgjohen. Motra Lezer, mos u mbështetin emocionet e tua, emocionet ju gënjen, emocionet janë të paqëndrueshme, vajosja është brënda jush, besoni që kur ju keni të drejt të yni në prezencën e Perëndis, përmes kësaj vule, përmes këti gjaku, përmes kësaj fuqie, amen, e të bajeni të lirë nga çdo mëkat, e çdo smundje në emër të Jezusit. Amen? Ju e kini vajosjen e Perëndisë të tuaja. Kjo vajosje ju ka shenjtëruar ju. Amen? Por ty në prezencën e Zotit. Edhe kur ju keni mëkatuar, ju jeni të denjë sërish të futeni. Fryma e shenjtë nuk largohet nga ty. Ta dish këtë gjë. Amen? Por ne mund të ngrem një mur përmes emocioneve tuaja, përmes emocioneve tona duke thënë, sikur s'më do shumë Zoti këtë kohë, sikur e ndjej sikur se ndjej prezencën e Perëndis, sikur lutem dhe lutja ime duket e thatë, jo. Në të vërtetë djalli do që të duket ashtu. Por edhe kur ju nuk e ndjeni vajosja e Perëndis që rri brenda jush, që e keni marrë, që është për mbi gjithçka, amen? Ajo vazhdon të punoj në ju, t'ju fuqizoj juve, që ju të esni në bindje, në fitore e në besnikëri ndaj Zotit. Amen? Kjo vajosja është përmbi mëkatin. është përmbi të undimin. Haleluja. Pse mundi Jezusi të undimin? Pse u vajos me frymën e shenjtë. Haleluja. Pse mundi Jezusi të undimin në shkretir? Sepse u vajos me frymën e shenjtë. Çfarë tha Jezusi në sinagogë? Fryma e Zotit. Zoti është mbi mua. Sepse ai më vajos. Aleluja. Ai më vajosi. Kjo vajosje është përmbi tundimin e djallit. Amen. Kjo vajosje është përmbi mëkatin. Amen. Sa herë që përballen me mëkate, mos thoni çfarë të bëj. Thoni, kam vajosjen e Perëndis, e do triumfoj në emër të Jezusit. Mbi këtë tundim, mbi këtë mëkat. Sa herë ju përballeni me një situatë, me një rrethan, me një problem, fjala që ju thoni dhe ky është një rëfim shumë i gabuar, boboç më gjeti mua. Jo, kjo nuk është gjuha e besimit. Gjuha e besimit thot, amen, kjo rrethan ka erdhur në përmes një rruge, dhe djalli përdori x person për ta sel këtë problem, apo x gjë, por o ti ke mundu në përshtat truk. Kam vajosjen nga i shenti Jezus. Zoti im quhet Mesia, i vajosur i Zotit. Dhe këtë vajosja e nuk e mbajti për vete, pa e ka lovi dhe të këfëmijit e ti. Haleluja. Amen. Biblia thot, ju keni vajosin nga e shenjti. Pastor, po vetëm ne dim se vetëm ti e i vajosin e nuk e ndjem. Nuk është me të ndjerë, është me ta besuar dhe me ta lexuar fjallën e Zotit. Fjallën e Zotit thot, ju keni vajosin nga e shenjti. Dhe vajosja që ju keni marë, që ndronë ju dhe është përmbi gjithçka. Amen.
Dhe fryma e shenjtë do ju bëjë që dalloni gënjeshtrën nga e vërteta. Haleluja. Jezusi u përball me djallin e shkëtitur. Haleluja. Dhe ne dimë të ndihmat e Satanit. Amen. Tre të ndihmat. Dhe këto tre të ndihma ishin për famë, lavdi, anë dhe pushtet. Amen. Haleluja. Por Jezusi e mposhtë të ndihmin. Për shkak të se kishte marë, kishte vajosjen e Perëndis. Vajosja e Perëndis është veshja me cilën Zoti të vesh dhe ti mund të qëndrosh kundër çdo kurthe të djallit. Amen. Davidi nuk e vrave dot Saulin sepse kishte vajosjen e Perëndis. Amen. Por Sauli dështovi dhe u vra, sepse çfarë? Vajosja nuk kishte më në jetën e tij. Kishte dalë nga vajosja e Perëndis. Amen. Je u vravi Jezebelin sepse u vajos nga Perëndia. Amen. Këtë lloj fryme që vazhdon akoma të luftoj kundër pastorve, këtë lloj fryme që kërkon të nxitë besimtarët të merren me thashë themë dhe të ngrihen kundër njëri tjetrit, këtë frymë që çon i dhujtari dhe kurvëri dhe shkatron familjet, krijon aksidente, amen, sjell lodhje dhe plagështi në jetën e besimtarëve, amen, sjell demolizëm të madh, nuk ka mungesë dëshirë për të lutur, mungesë dëshirë për të kërkuar Zotin. Kjo frymë vazhdon akoma të veprojë, por un po i them në emër të Jezusit, që Zoti im e ka mundur në kryq frymën e Jezebelit. Vajosja e ka mundur djallën. Dhe kjo vajosje është fryma e shenjtë. Nuk ka rëndësi me çfarë mëkati po përballesh ti, me çfarë smundje po përballesh ti, me çfarë rrethanash po përballesh ti, me çfarë lodhjesh po përballesh ti, me çfarë lloj mendime negative po përballesh ti. Ti ke vajosjen nga i shenjtë. Ti ke vajosjen e Mesias. Ti ke vajosjen që u derë mbi jeun të kesh fitore në çdo situatë. Rrethani jetën tënde në emrin e Jezusit. E kam vajosjen bërtit me mua. Nëse ti e beson këtë fjalë, çoj dhe thuaj, kam vajosjen e emrit Jezusit. Fjalët e njerëzve nuk mund të më lidhin dot. Fjalët e njerëzve nuk mund të më pengojnë dot. Kam vajosjen nga i shenjtë. Vajosja që rinë mua e më poshë djallën. Djallë e ka frika të që ashtë për ndameje. Kam vajosjen. Unë kam vullën e fushqis të përëndis për ndameje. Aleluja, jam letra e Krishtë. E vullosur me këtë fushqi. Fushqin e frymës shenjtë. I përkas përëndis i qallë. Aleluja. Perëndia kur u ta lënë jetën time në duart e Saulit, në duart të armiqve, në duart të djallit, sepse mbi kokën time është derdhur vaji i frymës shenjtë. Haleluja. Ai vajos kokën time me vaj, që në momentin që kam pranuar Krishtin, kokë kam Zoti më ka vajosur për të qenë, haleluja, prona e ti, haleluja. Fjala e Zotit thosë në momentin që mbarovi rindërtimi tabernakullit, Mojsiu mori vajin e vajosës dhe i vajosës të gjitha orënditë e tempullit, dhe fryma e shenjtë erdhi dhe më foli në momentin që Krishti vdiq dhe u ringjall. Haleluja. Përmes ringjalljes ai kishte mundësi të ndërton të tempullin e ti në zemrën dhe në jetën tënde. Jezus i tha, prishe në këtë tempull, dhe për tërditun ka për të ngritur për sëri. Në momenti që Kristi u rinqall, ishte gati për të ndërtuar tempullin. Në momenti që pranova Krishtin, u mbarova së ndërtuari për të qënë tempullin për andis. Vajosja erdi dhe më vajosi koke kam. Më ka vajosur zemrën, trupin, mëndjen, frymën, shëndetin. Unë kam vajosjen e për andis. Djallë nuk fiton të mbi mua. Dhe kisha le të thot, amen, haleluja, Zot. Haleluja, Jezus. Gjithçka që është në mua është e vajosur. Lutja ime është e vajosur. Adhurimi ime është i vajosur. Kënga ime është e vajosur, amen. Trupi ime është i vajosur. Shëndeti ime është i vajosur. Haleluja, kam vajosin, mo. Tërse fjala e Zotit thot që e kam vajosin, amen. Dhe kjo vajosje është fushia mbi mëkatin, mbi tundimin, mbi djallin. Haleluja. Jezus e mundi tundimin dhe unë do ta mund në emër të Jezusit. Kjo vajosje më mundësi të hyj në praninë e Zotit. Haleluja. Ta adhuroj atë se jam shenjtëruar nga kjo vajosje. Dy, kjo vajosje më jep mundësinë të shpall mesazhin e ungjillit njerëzve të tjerë. Luka 4:18. Fryma e Zotit është mbi mua, sepse a i më vajosi për të ungjillizuar. Sa nga ju besoni që jeni vajosur për të ungjillizuar? Përse nuk jeni duke e përdorur këtë vajosje? Kjo vajosje u të sjell njerëzit në shpëtim, amen? Ju e keni vajosjen, e keni fuqin për të sjell njerëzit në Jezus Krishtin, amen?
Përdoreni këtë vajonsje. Përdoreni këtë vajonsje. Amen. Dhe fusha, ku vajosja vepron në mirë është, fusha e ungjillit, e dini këtë gjë apo jo? Fusha, ku vajosja punon dhe lëviz, është ungjilli. Amen. Provojeni të shpallni ungjillin dhe shikojeni se si aktivizohet kjo vajosje dhe fillon të veprojë. Aleluja. Unë e kam përjetuar vetë këtë gjë. Kur kam qenë në përsheshet e lagjeve duke predikuar, ju nuk e keni dinë se si aktivizohet ajo vajosje. Amen. Kjo vajosje i pëlqen shumë të aktivizohet në ungjillizim. Amen. Nëse doni ta shikoni Zotin si lëvizë, si transformon dhe vepron në zemrat e njerëzve, filloni të ndani ungjillin. Amen. Filloni të flisni njerëzve për Krishtin e do të shikoni se si Zoti do t'i marrë ata nga pluri dhe nga dështimi, do t'i sjellë ata në triumf me Krishtin. Amen. Nëse ti sot je shumë i magnetur se ke dëgjuar ndonjëherë që ishe i vajosur dhe kishe këtë vajose. Amen. Ose ky mesazh është shumë i ri për zemrat tuaja sot. Amen. Kjo vajosin a je mundësin për të lëvizu në vëndet ndryshme, për të shëruar të gjithë, për të shfiruar ata që janë të pushtuar nga djalli. Amen. Veprat e apostullëve 10:38. Se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë dhe me fuqi Jezusin prej Nazareti, i cili përshkroi gjithë vendin e Izraelit duke bërë mirë, duke shëruar të gjithë ata që ishin të pushtuar nga djalli, sepse Perëndia ishte me ta. Në nënvizoni fjalën se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë dhe me fuqi Jezusin. Kësa nga ju besoni që Perëndia ju ka vajosur me fuqi dhe me frymën e shenjtë juve? Amen. Amen. Sa nga ju e kini këtë vull fuqin e Perëndisë në zemrat tuaja? Fjala e Zotit thotë se fuqia e ati që e ringjalli Krishtin prej së vdekurit banon në zemrat tuaja. Fuqia e Perëndisë e ka bërë banes jetën e zemrën tënde. Ti e ke këtë vull. Ti e vajosur nga Perëndia me frymën e shenjtë dhe me fuqi. Haleluja. Dhe je vajosur për të lëvizur në gjithë vendin e Korçës, në gjithë vendin e Shqipërisë. Amen. Për të sjellë mrekulli dhe ndryshim në jetën e njerëzve. Amen. Ti e vajosur për të shëruar njerëzit. Ti e vajosur për të shëruar ata që janë të pushtuar nga djalli, për të shëruar nga mbretëria e errësirës, sepse Perëndia dhe vajosja është me ty. Vajosja e Zotit është me ty. Amen. Jezusi u vajos. Haleluja. Për këtë mision. Të ungjillizonte, të çliront dhe të shëronte. Kjo është shërbesa trefishe Jezusit. Haleluja. Të ungjillizonte, shëronte dhe çliront. Unë besoj në zemrën time, unë jam vajosur për këtë shërbes trefishe. Të ndaj ungjillin, të çliroj dhe të shëroj njerëzit përmes fuqisë të Jezusit. Këtë nuk e ka vetëm pastori, por e keni dhe ju. E keni dhe ju, sepse ju keni vajosjen nga i shenjti. Në pamvargje tek Korintasit, tek Efesianët, tek një gjoni që ju e keni vajosjen. Ju ai i cili ju vajos është Perëndia dhe ju ka vullosur. Amen. Ju nuk jeni në tokë rastësisht, por ju jeni në tokë me një mision. E cili është misioni juaj? Të ungjillizoni, të çlironi, amen, dhe të shëroni njerëz përmes kësaj vajosje. Sa nga do të ngrini dhe do të aktivizoni këtë vajosje dhe do filloni ta shikoni vetën tuaj si njerëz të vajosur nga Perëndia. Amen. Por kjo vajosje aktivizohet kur ti e di shkrimin, del me fjalën dhe vepron. Amen. Djalli e shfrytëzon mosdijen e besimtarëve ndaj shkrimit, a dini këtë gjë? Kjo vajosje aktivizohet kur ti e di shkrimin. Nëse nuk di shkrimin, nuk aktivizohet kjo fuqi. Fjala që aktivizon është Bibla. Amen. Dhe djalli e shfrytëzon mosdijen e besimtarëve dhe i mban ata në frikra dhe në pranga. Nuk e di se çfarë djalli po shfrytëzon jetën tënde, mosdijen, fillo të lexosh fjalën e Perëndisë, të mbushesh me dijen e shkrimit të shenjtë. Dhe aktivizo vajosin që është brenda teje dhe kor fitore. Perëndia, Ynë Jezusi, përpara se të ngjitej në qiell, ai na tha: unë jau kam dhënë fuqin time dhe vajosin time, poshtën e djallin aty në tokë, si që në poshtë edhe unë. Dhe jetoni çdo ditë në fitore. Amen. Unë po iki. Amen. Unë po ju le ngushëlluesin, vajosin, fuqin e frymës shenjtë me ju. Amen.
Ai është përgjithmonë me ju. Nuk e pse të ndjesh jetim, bonjak i vetmuar. Amen. Këto ndjenja vijnë nga Eligu. Jam vetëm, askush më do. S'më ka marr dikush në telefon. Ndihemi braktisur, kam rënë poshtë. S'kam dëshirë për këtë gjaure. Ju keni vajosjen. Çfarë jeni duke thënë? Ju keni vajosjen. Dhe vajosja i mbjeton gjithçka edhe fiton mbi gjithçka. Misioni juaj këtu në tokë është ta turpëroni djallin përmes vajosjes së Perëndisë. Dhe jo të turpëroheni nga ai. Fjala e Zotit thotë se kushdo që i beson atij nuk do të turpërohet. Ai që besuar Jezusit, s'ka se të turpërohesh. Amen. Kjo vajose nuk të le të turpërohesh. Kjo vajose nuk i le armiqtë të fitojnë kundër te. Amen. Halleluja, Jezus. Misioni yt këtu në tokë është ta çlirosh njerëzit që janë në prangat e djallit. Po kur ti aktivizon vajosjen me anë të besimit dhe i thua, Perëndiu, e di se kam këtë vajosje, e di se kam këtë vul, e di se kam këtë fuqi, të lutem më jep njerëzit e dur. Amen. Më sill njerëzit e dur. Dhe Perëndia do të bëjë që ti ta përdorosh të vajosje tek njerëzit e dur. Amen. Unë e di që presioni që ju keni në familje do shta shumë i madhë. Varfëria që ju po përballeni është shumë e madhë. E kaluara juaj është shumë e fortë. Por nëse shikoni brenda juash vajosin që ju keni, ajo vajose do të dalë nga ju, do të shpërthejë e në poshtë çdo gjë që është jashtë jush. Më i madh është ai që banon brenda te, sesa ai që është jashtë teje. Çfarë banon brenda te? Banon vajosja, fuqia, Perëndia, fryma e shenjtë. Adoni që njerëzit tuaj në familje të shpëtojnë, të ndryshojnë. Aktivizojeni vajosjen tuaj. Adoni të shfaqet mrekullia, keni kontakt me këtë vajosje. Amen. E thash në fillim të kësaj shërbese, halleluja, nuk mund të shfaqet asnjë figurë në ekran në rast se priza, në rast se spina nuk futet në prizë. Amen. Nuk mund të ketë asnjë shfaqje të fuqisë të Perëndisë në ekranin e shëndetit tënd. Nuk mund të ketë asnjë shfaqje të fuqisë të jetës tënde në familjen tënde, në kishën tënde, në rast se ti nuk ke kontakt në lutje në këtë marrëdhënie me Jezusin. Aktivizohet fuqia. Amen. Dhe atëherë do të ketë shfaqje të lavdisë Zotit në jetën tënde. Sa nga ju doni që të shikoni në ekranin e jetës tuaj gjëra të mëdha nga Zoti. Amen. Sa nga ju doni që njerëzit të kalojnë afër jush dhe të thonë, "Ky është Sioni për cilën Zoti kujdeset." Sa nga ju doni që njerëzit të makniten me çfarë Zoti po bën në jetën tënde. E ke vajosjen brenda teje. Aktivizoje, shko në lutje dhe mos më qaj, mos tuaj që më gjeti mua, po bon sa i merja mund, sa i dobë ndje mund, sa posh ndje mund, unë kam vajosjen nga i shenti. Dhe kjo vajosje është fuqia mbi djallin, mbi mukatin, mbi smundjen, mbi lodhjen, mbi këputjen, mbi dobesin, mbi frikrat, mbi varfërinë, mbi lëndimet, nuk ka rëndësi se çfarë po vjen jashtë meje, kam diçka brenda me që është më e madhe se ajo që është jashtë. Vajosjen e Perëndisë, jam vajosur, jam vullosur, kam praninë e frymës shenjtë brenda në zemrën time. Djalli ka frikë të gjë. Djalli se përpallon do të vajosjen. Amen. Djalli për ullet për para vajosjes. Djalli gjunjëzohet për para vajosjes. Satanti mund të atë gjosh të mesaj sot në emrin e Jezusit. Halleluja. Oh, vajosja i ka për dem të manë mbretërisë të ti. Halleluja. Halleluja për ndi. Halleluja. Dhe kisha e ti është e vajosur. Nuk e ka lënë jesë si pa fuqi kishën. Amen. Nuk hapse kisha të esë duke të qaluar. Kisha e ka vajosjen. Mund të esë me kokën lartë. E ka fuqin dhe autoritetin e Perëndis të në tokë. Të shkelë mi vebra dhe gjallet. Da e thua se së mundje. Së të letë shkelësh mi mua. Shkelë mbi ty në e mërë tjenës ose. E si mbi ty. Për mes kujt? Për mes fuqis dhe vajosit që është njëtë në time.
Nuk ka rëndësi, motra, e vetë se çfarë djalli po ecë kundër te, sa është gjeta. Ndoshta po i shumon ato shigjeta ato mendime. Nëse ke vajosjen, të gjitha ato shigjeta do të thyen, të gjitha ato shigjeta do të shohen. Janë shumë të zjarta, janë mendime që të lëndojnë dhe të pengojnë, por unë kam parë se si janë shuar, a ato lëndime, unë kam parë Zotin të më ngre lartë, se kam vajosin më besone. E kam vajosin, amen, dhe nuk ka si gjën nga feri që mund të më poshtë. Unë jam vajosur, me frymën e shenjtë dhe me fuqi, përmbi djallin, përmbi demonat, përmbi smundjen, përmbi mallkimin, përmbi fjalat lënduese dhe dekurajuese të njerëzve. E kam vajosjen dhe unë e di se me anë të kësaj vajosje unë shumë njerëz do të kthehen në Perëndin e gjallë. Halleluja. Vajosja i tresh njerëzit në Jezusin. Amen. Vajosja bën që ti të kesh ndjekës. Vajosja bën që njerëzit të ndryshohen dhe unë kam parë Zotin përmes me, ndërsa jam lutur për tjerë janë shliruar, janë shëruar. Amen. Se kam vajosjen e Zotit në jetën time. Dhe kjo vajosje më ka bërë të shkoj deri në kombin më të largët në Amerikë të predikoj atje, sepse kisha vajosjen. Amen. Dhe pash atë grua se si erdhi nga radhët e karigeve duke qarë në këmbët e mia, kam qenë me këto këpuz edhe e mori vajin dhe deri dhe tha këmbët e tua o të shkelin këmbën, sepse Zotit ka vajosur ty. Dhe unë besoj që Zoti më ka vajosur. Amen. Jam përballur me fatkesin, jam përballur me vdekjen, jam përballur me lëndimin, jam përballur me smundjen, jam përballur me vetmin. I kam poshtur në emër të Jezusit, se kam vajosin e Zotit jetën time. Kam vajosin e të shenjtit. Haleluja. Ti e ke këtë vajosje. Ti e ke këtë vajosje. Haleluja. A e që na themelon ne, na forcon ne, dhe ju në Krishtin, është Perëndia. A e që na vajosin e është Perëndia. Haleluja, Jezus. Djalli nuk do që ju të aktivizoni atë vajosje. E kini vajosje thjesht mbajnë në zemrën tuaj, mbajnë i brënda vetës tuaj dhe ajdi në kishë dhe vetëm kash. Aje nuk do që ju të lëvisin e për qytetin e Korçës. Aje nuk do që ju që të ishtin nga duart e ti ata që janë në zotërimin e ti. Shumë njerëz janë në zotërimin e ti, shumë familje janë shkatruar, shumë njerëz janë në drogë, në alkohol, në shturje, në vjedhje, në depresion, në ankth. Ju e dini shumë mirë, ju mbotitni syt jashtë, ju shikoni se si djalli mbi zotëron mbi ta, por edhe djalli është duke thënë, ju s'kini çfarë të bëni, dhe ne mund të qeshim duke thënë, unë e kam vajose dhe ky vajose arçelsi për të zgjidhur njerëzit. Vajose arçelsi, amen, është shpata që këputën prangat. Vajosja hap dyert e ungjillit. Vajosja transformon kombet. Vajosja ndryshon zemrat. Vajosja përul mbretet. Vajosja ndryshon kryeministrat. Është vajosja që i bën gjërat. Jo njerëzit, por vajosja e Perëndisë. Haleluja, Jezus. Danieli kishte vajosjen e Perëndisë. Shadraku, Meshaku dhe Abednego kishin vajosjen e Zotit. Dhe i qëndruan zjarret. Danieli i shpëtovi gropës të luanëve. Davidi fitovi mbi Goliathin. Haleluja. O, rashatalara masinda. Kur ti e vajosur, ke fitore. Danieli shkëlqen dhe më gjithë më të rinë. Kështë e frujë më të lartë dhe gjithë njërë, sepse kështë e vajosin e Perëndisë në jetën e ti. Haleluja. Kur ti ke vajosin, armishtë të më poshtën. Haleluja, Jezus. Perëndia e vajosin Jezusin me frymën e shenjtë për shkovi dhe lëvizi, duke bërë mirë, duke shëruar e duke çliruar ata që ishin shpushtuar nga djalli. Ky është misioni yt. Amen. Fillo të bësh mirë. Çfarë? Duke shpallur ungjillin ti po bën diçka të mirë në sytë e Perëndisë. Amen. Nëse ju nuk po ndani ungjillin me të tjerat, kjo vajosje nuk është aktivizuar akoma në jetën tuaj. Amen. Zoti ju ka thirrur të shironi të tjerat. Perëndia ju ka thirrur të shironi ata që janë të pushtuar nga djalli, ti nxjerrni nga mbretëria e errësirës e ti çoni në mbretërinë e drejtës. E thuani asaj fryme që po mban motrën tënde, mamën tënde, vllajën tënd, djalin tënd, kunatën tënde, bashkëshorten tënde, ka vajosje nga i shenjti. Ta them në emrin e Jezusit nga Nazareti, i qituar nga X person. Oh, shpallini në emrin e Jezusit. Vajosja e vajt, thot Biblia, o të dërmoj, shto prang dhe zjedhë në emër të Jezusit. Vajosja e thyrën zjedhat e djallet, shkatron prangat e të ligut, amen. Kur ti e di se ke këtë vajosje, lëviz, operon dhe qfar, vepron në këtë vajosje. Dhe shpal me mua misioni im këtu në tokë ashtë. Të bëgjëra të mira për Zotin. Ta përshkruaj gjithë Shqipërinë. E të lëvisën për vendet e botës. Të të shliroj. E të shëroj. Ata që janë të pushtuar nga djalli.
sepse vajosja është me mua. Ne jemi kisha e të vajosurit Mesias. Haleluja, Perëndie. Ju sfidoj si pastor. Mund të uleni. Nësa shkoni në shtëpi, ti thoni Zotit Perëndie, më bëj të aktivizoj këtë fuqi e këtë vajosje që është brenda meje. Në familje, në qytet, në lagje, në kombin tim, Zot, unë dua të operoj e të ecë në këtë vajosje. Haleluja, Jezus. Haleluja, Jezus. Kjo vajose shkatron, thyen, zgjidhat që janë në jetën e njerëzve. Isaia 10:27. Atë ditë do të ndodhë që bara e ti do të hiqet nga kurizi, dhe zgjidha e ti nga qafa jote. Zgjidha do të shkatrohet nga vajosja e vajit. Halleluja! Shpallë me mua se bara më shequr nga trupi. Në emrin e Jezusit. Kjo bar ishte mëkati, shqetësimi dhe lëngatat. Zgjedhja e vdekjes është kaputur nga qafa ime. Është shkatruar. Sepse unë jam vajosur me vajin e Perëndisë të gjallë. Halleluja, shikoj njerëzit jashtë. Qfar bare kanë jetë në tyre? Barën e mëkatit. Janë në zgjedhjen e vdekjes. Amen. Po Krishti shkatrovi zgjedhjen e vdekjes. Dhe nuk kemi më në zgjedhjen e vdekjes kisha Jezusit, por tani ju i keni marrë këtë vajosje për të shkatruar. Amen. Zgjedhjen që është në jetën e njerëzve. Ndoshta motra jote është në zgjedhjen e depresionit. Ndoshta mamaja jote është në zgjedhjen e smundjes. Ndoshta burri yt është në zgjedhjen e ateizmit dhe nuk beson fare në Jezusin. Ndoshta babai yt është në zgjedhjen e alkoolit. Ndoshta motra jote është në zgjedhjen e shturjes. Ndoshta familja jote është në zgjedhjen e varfërisë dhe borxheve. Ndoshta jeta jote është në zgjedhjen e shoshatjes, utimit, lodhjes, nuk e dëshirë për ta jetuar jetën. Ka lloj lloj zgjedhash si la djalli i vendos njerëzit, por po ju them se vajosja e Perëndis shkatron çdo zgjedhje. Prandaj ngriu, merr fjalën e Zotit, hapet tek Isaia 27 dhe thuaj për atë person nga familja jote që është në zgjedhje. Në emrin e Jezusit, thirre me emrin atë zgjedhje. Smundje, lodhje, varfëri, ankth, depresion, mëkat, në emrin e Jezusit. I do shkatrohesh, sepse vajosja e Perëndis është në jetën time. Amen. Kur ju i thrisin gjërat me emër dhe luten në këtë vajosje, ato gjërat do shkatrohen. O kisha Jezusit, vajosja i shkatron punën e djallit dhe veprat e të ligut në jetën e njerëzve. Në dhjetën e vjetër, tre grupe njerëz ishu vajosën. Mbretrit, priftërin dhe profetët. Amen. David ju vajos. Solomon ju vajos. Jehu ju vajos. Amen. Si mbretër. Priftërin ju vajos Aroni dhe bitë e ti, për mes mëjësijut. Dhe profetët u vajosën, amen, dhe një nga ta ishte Eliseu që u vajos nga Elia. Amen. Tre kategori njerëz, mbretërit, priftërin dhe profetët u vajosën. Amen. Dhe Krishti, këtu në tokë, kishte këtë shërbes, prift, mbret dhe profet. Amen. Aleluja. Aja është krye prifti i të gjithë priftërive, si të jemi ne. Amen. Aja është mbreti i mbretërve dhe zoti zotërve. Dhe a i është profeti, zdënësi dhe goja i Perëndisë që erdi dhe foli. Këto në tokë, haleluja. Dhe shumë njerëz dëshmuan që a ishte profeti që duhet vinte në botë. Amen. Por nuk është vetëm ka që Jezusi thjesht profet. A i është biri i Perëndisë të gjallë. Dhe kjo është zbulesa mbi cilën qëndron kisha Jezusit. Haleluja. Davidi nuk u vra, sepse u vajosë. Jehu u vajos dhe vrau Jezebelin. Aroni u vajos në momentin që ai mëkatovi kundër Mojsiu dhe u ngrit kundër ti. Përse Zoti nuk e dënovi, nuk e gjykovi Aroni, po Mirjamin dëgjoi me dënovi me lepër, sepse ishte vajosur dhe Zoti nuk mund ta kundërshtoj vajosen e ti. Ai tha, Zot më fal për budallakun që kemi kryer. Sepse u ngritën kundër Mojsiu njerëzit vajosur. Dhe kur ju ngriheni kundër pastorit, kundër njerëzve të Zotit, ju po ngriheni kundër vajoses. Ta dini këtë gjë. Keni kujdes kur ju flisni kundër njerëzve të Zotit që janë vajosur për një shërbes dhe një mision të veçantë. Dhe as kundër gjymtyrëve të Krishtit, të cilat janë kisha, s'mund të flisni dot kundër atyre. Edhe po flisni kundër vajosjes. E ti s'mund të godasësh vajosjen dhe të fitosh në e vajosjes, amen? Kisha Jezusit, Davidi,
i mbjetovi vajonses. Jehu vrau Jezebelin sepse u vajons. Solomoni pavarësisht mëkateve që ai bëri, kishte 300 gradë, 700 dashura, u kurvërua dhe shkovi në kurvëri frymore duke adhuruar Perëndit e gjithë grave që ai u martua, Baali, Rimonin, Ashtarolin, Dagonin, e të gjithë Rimonin e gjithë ta Perëndi, sërish zemra ti u kthye atje sepse ishte vajosur dhe kjo vajose e trishte në Zotin sërish. Dhe kur ai erdhi në Perëndin tha, mësova një gjë në ndjeth, në ndjell ki frika Zoti, amen dhe largohet keqës. Amen. Njerëzit që u vajosën i mbjetuan lloj-lloj gjërave. O sa më ka sfiduar ky mesazh sot dhe ka bekuar zemrën time. Kur u dha vështrimi mbash mbrapa dhe pash dështimet, mëkatet, gabimet, sfidat, fatkesit, të gjitha gjërat thash, akoma jam më kam, dhe Zoti më përgjigj, kam vajosur që nga koka dhe deri te këmbët, Marsela. Dhe vajosja që më kam vendosur në ty të tresh në mua. Të nda kokën dhe qesha me Zoti thash, ti jam i njohës Perëndi. Halleluja Jezus. Vajosja e Zotë do të tresh ty për të kate gjithmonë. Haleluja, Zotë. Sa i mirë është Perëndia. Amen? Ti e vajosur për një punë të veçantë. Sa nga ju besoni se e një vajosur për një punë të veçantë? Atër e zbuloja dhe kërkoja Zotë pse e vajosur. Pse ke vajosen, pse ke marë vajosenë. Së ta ka dhënë kohë të rritë, jeshtë bënda te e vaj, ajdo që ti ta përdorësh atë vaj, atë fuqi që është bënda te e. Amen? Motra në vlezër, vajosja, nuk ka të bëj vetëm e praninë e frymës shenë bënda nesh, por ka të bëj me atë që fryma e shenë do që të bëj njëtën tonë. Pyetën e frymës shenë, ore, qëfar do të bësh ti me mua, pse jam në kishun? Pse jam në kishun? Pse jam në kishun, çfarë do të bësh nëpërmjet me, edhe ajo ta zbuloj ty. Halleluja. Vajosja na ndihmon të ecim me besim në nivelet më të pashpjegueshme dhe na jep në energji pavarësisht rrethanave jetën tonë. Ne kemi forcë, energji për t'i përballuar dhe për t'i kaluar ato. Sepse vajosja të furnizon me forcë dhe energji për t'ia dalë mban. Halleluja. Halleluja. Njerëzit që kanë përjetuar këtë vajosje e din për çfarë un po predikoj. Amen. Nëse s'e ke përjetuar, nuk mund ta kuptosh dot. Por un ja përballu me lloj sfidash dhe kam triumfuar sepse kam patur energjinë e vajosjes. Amen. Energjinë e vajosjes. Vajosja jep energji të pashpjegueshme, nuk e fjalë si mund ta shpjegosh. Amen. Halleluja, dhe unë e kuptoj sot, mbasi kam fitore, mbi këtë situatë fatkesin, që mund ta kisha maman time për para ati arkivoli, dhe mund t'i thosha kishës, a mund të ngrijemi ta adhurojmë, dhe të këndojmë këngën, sepse a jeton nuk kam fuqi për nesër. Takova shumë pastor dhe më thanë, unë nuk mund të bëja dot atë që ke bërti, nuk e di. Po e pashu dhe i thash, është vajosja që i bën gjëra dhe të bën ty të kesh energji, e të darësh në çdo situatë. Shumë besimtarë më thanë, pastor, nuk, si e bare ti, nuk mundesh e ta bëja do të nëse do isha në vendin tanë, më thanë. Është vajosja vëlla që i bën gjërat, që të bën të përballosh e të kesh energji të paparë. Amen? Motra dhe vlezër, ti nuk mundesh do të përballesh me rrethanat njatë në jetë nëse nuk aktivizon vajosjen. Aktivizojni, mos e lini djalin të shfrytëzoj mos dijen juaj. Merreni Biblën, lexojeni, hapeni dhe ju do të fitoni mbi çdo rrethanë dhe situatë. Haleluja, Jezus. A kam ndonjë person që ka patur energji të pashpjegueshme në rrethana dhe situatën e ti thot, unë nuk e di si ja kam dalë atë situatë. A kam ndonjë person që është dëshmitar? Vajosja e Perëndis të kanë ngritur. Haleluja, Jezus. Vajosja nga bënd të dalojmë të vërtetën nga gabimi. Kur gjërat vinë jetën time, amen, ofertat ligut vinë, vajosja bëndajme për që thot, jo, kjo nuk është vullnet tim dhe unë triqem, jo, nuk të abemë. Amen. Ja nuk do shkoj, ja nuk do të flas, ja nuk do veproj. Pse e kam vajosen e çendit dhe di çdo gjë thot Bibla. E di se cili është vullneti i Perëndis. Amen. Njerëzit që kanë vajosen nuk mund të dalin edhe njerëzit që kanë vajosen e Perëndis motra lezer e din se çfarë duhet të bëjnë, por nëse po dalin nga vullneti i Zotit do t'i kushtoj. Ata e din shumë mirë që ky nuk ka vullneti i Zotit. Ata e din në frymën e tyre. Por çfarë ata debatojnë me këtë vajose? Ata e kundërshtojnë këtë vajose, këtë zë. Po jo më se kam nevojë, po jo më se më duhet ta marr këtë vendim. O Zoti është me mua. Ore nuk ka nga Perëndia ky vendim. Mos dil nga shinat. Amen. Mos dil nga shinat. Jeta juaj është një tren. Dhe ju jeni në këtë shinë vullnetin e Zotit. Dhe përmes vajosjes fuqisë ju e keni fuqin për të ecë në këto shina vullnetin e Zotit.
Amen, po ndodhë nëse ju dilni, dhe të kushtoj shumë kohë të ishë përsërin nga toshina. Dhe unë një shumë njerës të krishterë që sot kanë dalë nga toshina dhe kanë vite që nuk janë më nga toshina. Amen? Motra dhe vlezër, kini kujdes, djallë për një ras, ku ti do të dalësh jashtë vajose, Sauli u vra, sepse doli ga vajosja, nuk e vravi Amalekun dhe nuk ju bindë Perëndis. Çdo gjë që është mos bindje, na nxjerr nga vajosja e Perëndis. Ju keni vajosjen që mund dalloni kur gjërat janë nga Zoti e nuk janë nga Zoti. Vajosja është tek çdo besimtar, thot Bibla. Perëndia nuk do që ju ta mbani këtë vajose, këtë fuqi thjesht brenda vetes tuaj, ai do që ju ta shijoni punën e mrekullueshme që kjo vajosje e bën thënë në zemrat tuaja. Amen. Sa nga ju po shijoni çfarë Zoti po bën në jetën tuaj, dhe sa nga ju jeni të mërzitur, po asgjë s'po bën Zoti, nuk po bën sepse ti s'po e lejon. Sepse ti se ka aktivizuar këtë vajosje. Amen. Lejojnë dhe shikoni Zotin se çfarë do bëjë në zemrat tuaja dhe përmes jush tek të tjerët. Sepse kjo vajosje do që të dalë nga ju, të mbri jashtë e të ndryshojë jetë njerëzve, se qindra e mira njerëzish. Përse Pietri kalonte dhe nga jetë njerëzit shëroheshin? Përse Pali e kthevi botën përmbys? Amen. Cila është arsyeja? Sepse e aktivizuan vajosin ata njerëz. E thanë, janë vajosur për këtë gjë. Atëherë unë do filloj ta lejoj Zotin të më përdor. Ai e mori fjalën që Zoti tha, të kam zgjedhur si një vegël, të kam vajosur si një vegël për të kthyer jo e brend, në mua, jo e brend jemi ne, të cilët çfarë, nuk kemi bita Abrahamit përmes gjakut, sepse ne nuk kemi izraelit, por kemi bita Abrahamit me besimin në Jezus Krishtin. Dhe Pali u përdor dhe çfarë? Ai u quajt murtaj, ai solli murtaj mbretërisë terestre. Çfarë është një murtaj? Kur vjen një murtaj i ngordh kafshët, sjell vdekje, vret mijëra qindra njerëzve. Çfarë? Shkatrovi mbretërinë terestre dhe solli qindra e mijëra njerëz Pali ku? Në ungjillin e shpëtim. Amen. Lejre në mënjan frikra tuaja. Dhe të ju më krajoj me një fjallë që ka marrë këti avë, Perëndia do që ju, t'ju të shoj juve për te limiteve tuaja. Perëndia do t'ju të shoj juve për te limiteve tuaja. Qëfar të limiton? Me limiton buri, pastor. Lutu për burin të ndë keva josin të shtirohet. Me limiton financat, pastor. Lutu për financa, amen. Me limiton frika, me limiton angthi, me limiton... E ke vajosin, më motra ime, vlajim, qërë po bërën? E ke vajosin, qërë e duke bërë? Mos e lërë djanë të limitoje. Ti mund t'jesh për te limitëve për mes fuqist për ndisit të ndërë. Amen? Kjo vajosje imbush emocionet tona me shpres e na udheq, e mbush mendin ton dhe zemrën ton, me gëzim për t'i dhe lavdi për ndis. Po si të ndjej, pastor, që jam i vajosur, nuk ka nevoj për ndjenjë, ta përcaktosh je i vajosur apo jo, ti beson atë që fjalla thot se ke vajosin nga i shenti brënda teje, vajosja është prania e Zotit brënda teje, amen? Dhe Perëndia do që të punoj thell me ty, dhe nërsa të ka ndryshuar ty, për mes teje dëshënë të mbri jashtë, ndryshoj qindra e mira njerës. Zotit do që ju të përjetoni këtë vajosje në mënyrë personale dhe unike një jetën tuaja çdo ditë. Amen. Perëndia ju bekoft. Bekimet e Atit.